الحمد لله رب العالمين نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bëjmë hamd Allahun në fuqi plot, Allahun në falëndrojmë, Allahun në adhurojmë, Allahun në madhurojmë, salavatet dhe selamet, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë, familjes së tij, shokëve të tij dhe mbi të gjithë ata të cilët rrugën e tij e pasojnë. Dashur vëllezër, motra ju që jeni prezent sot në këtë vend të bekuar që është shtëpia Allahut azza wa jall, dhe ju të tjerë të cilët jeni nëpër vende tjera, nëpër xhamia të tjera ose shtëpitë të juaja, lus Allahun fuqi plot që agjerimi kabullt në bon. Lusë fuqi plotin që prej të devoqmive të nabon. Lusë fuqi plotin që kjo e gjerim për ne të dëshmon e jo kundra nesh. Lusë fuqi plotin që prej tyre të cilët të fute në gjenet për mes derës e rejan të nabon. Lusë fuqi plotin që nane babë makfiret rahmet t'i bon. Lusë fuqi plotin që varet të tyre dhe varet tona kosh për kopshteve të gjenetit në i bon. Gjenet u fridaus me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam të nabashkon. Me lejtë Allah të zogjel santa në gjumë në Shqipën, ligjërata do të jetë në lidhje me etikën e kërkimit të lejes për hyrje. Është një gjë e përditshme dhe çdo ditë hym te shtëpia, hym te dikush, kemi nevojë të hym te dikush ose te biroja e dikushit. Kështu që muslimani duhet të dinë rregullat e kërkimit të lejes. Duhet ta dinë etikën e kërkimit të lejes, duhet ta dinë si duhet të kërkon leje, duhet ta dinë kur i lejohet që të hyjë. Dhe ta din sa herë dhe të kërkon leje. Përse? Përshkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjithë të gjëra ua ka detajizu dhe në detaje, ua ka shpjegu dhe ua ka mësuar shokëve të ti, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Andaj edhe nisi o gjallar, si prisa dhe si përgjegjës, që kemi marrë e marrën bisupra tonë në fenë islame, ne kemi për obligim një që të apërcilim të gjëra, të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ua mësuj shokëve të ti. Dhe ne duhet mësuar gjematin tonë. Atë të cilën e kemi mësuar dhe mësojmë çdo ditë. Thotë Allahu fuqi plot: Ja ejjuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. O ju të cilët besuat, mos hyni në për shtëpitë huaja që nuk janë shtëpitë tuaja pa kërkuar leje. Flasi për terin Maqedoninë përgjithësi, përgjithësi nuk thom se të gjithë, po çështu besoj edhe Kosovë edhe Shqipëri. Ajo jeta, kalimi jetës bashkërisht, kontakti i tepërt mes kuishive, njerëzve, shokve, kushurive, pa pikë dyshimi, e ka bërë natë që njerëzit çdo herë ta shprehin një fjalë, e cila fjalë pa pikë dyshimi nuk merret si bazë, si rregull për kërkimin e lejes ose si duhet të veprojmë dhe është normal gabim, është ajo po ani jemi vëllezër. Do të thonë unë jam si vëllau yt dhe mundem të hyj në shtëpinë tënde kur ty, kur du. Ja, në islam këtë nuk shkon. Të vëllajim që ka, ma ka bon nana, vla pi nane pi babën, nuk kanë të drejtë të hynë në shtëpinë e ti pa kërkuar leje. Edhe bashorten me pas vetë në shtëpinë, kur të mërish para se me hynë në shtëpi, dojtë me dhanë një shenjë se jetu hardë, jetu hynë në shtëpi. Pse? Që mos të gjesh një situatë gjotë përshtatshme. Allahu e dinë. Kjo është ushtësia e islamit. Fëmija si fëmi, nuk uzo të hynë dhomën të ande pa kërkuar leje. Po edhe ti në dhomën e fëmijut, ma veçë njështë kërë arrinë moshën e pubertetit. Pra ka regula. Mos respektimi këtyre regulave, mos dhënja rëndësi këtyre regulave, pra për i dyshimi pastaj u ashojim sharrin pasojave. Pasojat të dryshme të cilët nuk flasi për pasojat. Por flasi vetëm për etikën dhe rregullat të cilat ne duhet të përmbajmë nëse dumi që ta gjejmë të radhatin atë knacin dhe të jemi në shoqëri e cila shoqëri ndërtohet mbi baza të shëndosha. Pra Allah thotë në Kur'an, o ju të cilët besuat, mos hyni në shtëpitë e huaja që nuk janë shtëpi tuaja pa kërkuar leje. Hatta tastanisu, derisa të kërkoni leje. Pra kërkoni leje, pastaj hyn. Po kërkova leje, kur kush më foli, nuk hyn. Kërkove leje, tha hy, ki me hy. Dhe për me hy mrenda, masë që të kërkojsh leje, ki diçka që duhet bërë. Dhe si duhet të prezentohesh kërë të kërkojsh leje. Hej, unë jam, a bon të hy? Jo, jo.
nuk janë, nuk është kjo etik e kërkimit lejes. Thotë Allahu fuqi blond, ja ejuha alladhina amanu, o ju të cilët besuat, lejestadhinukum alladhina malakat imanukum, dhe të kërkojnë leje ata të cilët ju i keni në pronësi, pra slavrit, walladhina lam yablughu al-hulum minkum, edhe fëmijët e juaj të cilët nuk kanë arritur moshën e pubertetit. Dhe ata të kërkojnë leje kur të vinë mbrenda. Thotë Allahu fuqi plot, o idha balagha al-atfalu minkum al-hulum falyasta'dhinu. Nëse fëmijët arrin moshën e pubertetit, le të kërkojnë leje. Jo me hyjnë dhomën tanë, dhomën e bashortes tande pa leje. Pse pa pikë dyshimi do gjejnë në një situatë jo të përshtatshme. Ne njerëz jemi, Allah subhanahu teala na ka krijuar dhe i kemi ato gjërat tona natyrore të cilat Allah ne ka fal dhe janë gjëra të përditshme. Andaj duhet kërkuar leje. Prej etikës së kërkimit të lejes është me dhënë selam para se me kërku leje. Jo e, apo me hi, ose me trokit, jo, jep selam. Jep selam, pastaj kërkon leje për me hy mrenda. A ka argument këtë? Po, ka argument për këtë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka korrigjuar sahabët. Ua ka korrigjuar këtë gabim të cilën edhe ata e kanë bërë, edhe ata se kanë ditë. Por i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka korrigjuar në disa raste bile është zemruar në mënyrën e kërkimit të lejes për të hyrë mrenda. Është zemruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sepse kërkimin e lejes nuk e kanë bërë siç është dashur. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عن ربيع قال حدثنا رجل من بني عامر. ربيع تريقون ثت نكا تريقوان ينيرين في سي عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت ككوي ليه بري بيغامبيري صلى الله عليه وسلم شتفوتت نشتبين بيغامبيري صلى الله عليه وسلم دو كتشين بيغامبيري صلى الله عليه وسلم نشتبين تي هذا ثا أهليج أتفوتن. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, i tha shërbëtorit të tij, o khruj ila hadha fa'allimhu al-istidan, dil dhe mësoj këtë çish duhet me kërku leje. Sepse apo me hyj kjo nuk është kërkim të lejes. Nuk është prej etikës. Nuk është mënyrë bile që duhet me të leju ty me hyj brenda. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo me dal edhe me mësua çish me kërku leje. Thuaj, le të thot assalamu alaikum. A edhull, a ka mundësi që të hy? Pra jo, a ka mundësi të hy, a selam as kur gjë. Njërë dhe me dhanë selam. E pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fillim, e cek selamin. Ibn Abasi radiallahu anhu ma transmeton, thot se Omeri radiallahu anhu ka kërkuar leje prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të futet tek ai, dhe është futur ose ka kërkuar leje në këtë mënyrë. Assalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum. A yadkhul Umar paqja e Allahut qof mbi pejgamberin Allahit. Paqja e Allahut qof mbi ju, a të hyn Omeri? Tash ky është Omeri, po fol për veten e tret. A të hyn Omeri? Kujdes, selamin, kërkim leje dhe e përmend emrin e tij. E cek emrin e tij, të cilën do ta cekim që është prej etikës së kërkimit të lejes. أن يقف المستأذن عن يمين أو شمال الباب. كركوسي ليس نقدو تشندرون كرشي ديرس. بور دو تشندرون متجايت أو سمت مايت. دو كموس شيكوار دريتيم تشتابيس أو سهيوريس. بسه برشا سه نو مومنت هابي سه ديرس أو سه نسه سكا دير سوش من يبير دي چلويس تي منتشوهش familjen ose personin ose ndonjë antar të asaj familje në një gjendje situatë jo të mirë. Dhe ty nuk lejohet. E çka ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Inna ma ju'ila al-istidhan min ajli al-basar. Kërkimi i lejes është bërë për ta ruajtur shikimin. Jo për të tërsen. Pra pse duhet të kërkoj ty leje që mos të shikoj, mos të gjenë një gjendje situatë jo të mirë. Pra ndaj duhet të kërkoj leje. Dhe nëse ti mund është me pranun, ki me thani hy, nëse jo, ki me thani o mos hy. A i cili kërkon leje dhe të qëndron më gjajt ose më të majt, pra në shtyllën anës gjajt ose anës majt, pa mos shikua në drejtim të hyrjes, që ka qenë praktike pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si që transmeton Abdullah bin Busr, radiallahu anhu, thot, kja në Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam,
Idha ata bab qawmin lam yastaqbil al bab. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur shkonte te dikushi nuk rinte, nuk qëndronte kafshi derës. Po si min tilqa'i wajhi, pra jo me fytyrën e tij kafshi drejt drejtim të derës. Walakin min rukni al ayman aw al aysar. Qëndronte ose në anën e shtyllës së djathtë ose në anën e shtyllës së majtë të derës. Pra shtylla këtu edhe ti qëndron këtu edhe ti. Edhe ti e të shiku një drejtim tjetër, po jo drejtim të hyrjes. Që është praktikë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ti kës kërkimit të faljes është të kërkimit të lejes për hyrje është i ndalohet personit që të shikon te shtëpia e dikujt tjetër. Keni parasysh, i kemi ne disa tradita jo të mira, Allah na rujt. Ka me të afru të porta njërë, ka me gjithë në një brim, dy brim, a ku ka, me këshyrë, mirë, qka ka, kush ka, kush është, a ka di kush ajo, edhe kushove se ka levize, o, filan, atë e rëstirë. A më njërë, e lëshuj kamerën, e lëshuj kamerën, në qizoj mirë qka ka mrenda, dhe pastaj kërkon leje. Ti personi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në rast se i nxirret syri, në moment kur shikon ashtu, s'ka përgjegjësi personi që ja nxirr syrin. Përse kjo është shpionim. Dhe ti shikon familjen dhe e prek nderin e familjarit. Kështu që nuk lejohet. Nuk i lejohet askujt që të shikon në oborin, në shtëpin, në vendin privat të dikujt tjetër. Dhe kërkimi i lejes është këtë mënyrë. Ajo të shikosh, të hulëm të është, qka ka, qka s'ka, dhe pastaj më nfut, ajde ta është do kërkojmë leje. Sa herë do të kërkuar leje? Leje kërkojmë 3 herë. Dhe nuk preferohet ma shumë se 3 herë. Përveç se djetartë islam kanë thënë, nëse ekziston mundësia që të mos të kenë dëgjuar, të kanë dëgjuar, dhe ti e ke këtë ihtimal, e ke këtë mendim se porta dera është larkë, shtëpia është larkë, këtirës të kanë dëgju, edhe ashtu që duhet të vazhdojsh me kërkimin e leje se të kanë dëgju, këtë rast po. Për dryshe, me artë e biro e ime, dhe me i ra derës mirë, me madrejt biro, duke qenë dera e gjithët me biro, kjo, nuk lejme. Asë sil, e asë ma shumë se të rihejë. E në gjithë shtëpi, ku dera kryesor është në gjithë me shtëpi, dhe dëgjon familjarën, dëgjojnë, në dëgjojnë zëni, kërkojnë, në dëgjojnë lejën, nuk preferohet kërkimi lejës ma shumë se tri herë. Thëtë Ebu Musa el-Eshari, kënë e Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, Ebu Musa el-Eshari, radi Allahu anhu, transmiton se i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wa sallam, kur kërkon të leje, kërkon të leje tre herë. Thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, nëse kërkon dikush prej jush leje, le të kërkon të rihejë. Nëse nuk i lejohet, le të kthehet. Ama shqiptari së të kthehet mas të hynë, së të shkel, adel, kur, asë një. Pse? I kërkova leje dhe më tha këthe, o dhe tash unë kam e hi, kam e ashtë ti për sëri, kur në kurit. Shansë për ka. Pse kështu, ose pse me u prejk, me u idhru, përshka këtë mungese se njohive të regullave ose etikës islamet në përgjithsi për çdo mesele. Po një ju, ku ta din ti qëfar gjendje është? Ti kërkon leje, e ndëgjoj, thot, ma ba Allah, këthehu. Qysh be së më pranoj mrejta? Po së pranoj be ku ta di se qëfar halë është aj? Së pranon? Që është a duhet me të tregu ty në detaje se qka ka? A duhet me të t'informu se qëfar gjendje është, po që ti me i besu? Thot njërë ju, jo, nuk mund të të pranoj dhe kthehu, edhe shumë kolaj kthehesh. Pastaj, nëse donë aj, të shpegon, nëse nuk donë nuk të shpegon, po se ka për dhe ty me shpegu kur gjë. Andaj, si besimtar, kuptohë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Leje në kërkon tri herë, nëse të thot kthehu, kthehesh. Thot Imam Maliku, rahimahullah, kërkimi lejës të është tri herë. Nuk du, thot, nuk dëshiroj që të shtohet ma shumë se tri herë. Pse, së është praktike pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam.
përveç se personi i cili e din ose mendon se me të vërtet ekziston mundësia që familjarët nuk e kanë dëgju dhe ky vazhdon me kërkimin e lejes. Përndryshe jo. Ai i cili kërkon leja, thot assalamu alaikum, a ka mundësi me hy? Unë i thot, kush është personi që kërkon leje me hy? Une. Mirë dhe kush e ti? Kungëll, kompirë, qka je? Une, kush? Pra dhe të cekish e emrin tëndë. Jam filani. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton Xhabiri, ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka kërkuar leje pe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të hynë menda. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush është personi që kërkon leje me hy? Ky thot Xhabiri, ana, una. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ka reagu? Ka reagu kështu. Ana, ana. Kur reagojmë ne kështu? Una, una. Kus të përqenë? Pra dhëtë me thamë, une filani, ose baba i filanit, ose gjyqtari i njohur, je i njohur me një emër që të njohi njerëzit, po dhëtë me u prezentu me emër, jo une. Me une, kjo nuk është qartësim dhe si ti themi, gjithashtu, prezentim. Kjo nuk është prezentim. Une, kush jeti une, emri jytë nuk është une. Emri jytë është filani. Andaj do të cekish emrin tëndë. Pra tash, diri tash kuptuam. Selami, pastaj kërkojmë leje. Kur kërkojmë leje, personi ka me na pyet kush është, i themi filani jam, unë jam filani. Nëse emri jytë është një emër që me të cilin emër janë emërtuar shumë njerëz, atëherë, ose emri e një motre, atëherë lejohet të japish një emër me të cilin emër je i njohur të njerëzit, për të dalluar nga të tjerët, thënë dietarët. Tash lejohet kështu. Ama vetëm me ene, une, jo. Edhe e ka urejtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai cili kërkon leje, si duhet me jamshu derës? Sa herë duhet me jamshu? Shukët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur kanë trokit, kur kanë kërku leje pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, trokitjen e kanë bënë me thojt e gishtave. Shqiptari, ta dritë krejtë shpinë, edhe ta të bënë me hy. Jo hiq mos hi se ma prishe krejtë rendin i shpisë. Sahabët i kanë kërku leje, i kanë trokit me thojt, përveç se kthehemi nëse ekziston mundësia që nuk dëgjojmë, atyre s'po. Si që një në përfshatra o bori lama, është e madhe vendi, gjërësi e madhe ashtu që një familjarët nuk dëgjojnë, edhe të rukitet me të madhe që të ndëgjojnë, jenë mrendet e shtëpia. Nëse ka zile, i bje ziles, njerë, dyjerë, treherë. Jo pa mos undalë, jo pa tjetër me të përgjigjë ajë. Jo, jo, nëse të përgjigjë, mas njëherë të përgjigjë, të përgjigjë. Me zilen, me rani e ziles, mundësia ma është shumë e madhe që të gjithë të kënë dëgju. Andaj nuk i bje ma shumë se tri herë. Pyetje nëse të telefonoj, ose më telefonon, dhe nuk i kap telefonin. A konsiderohet telefonata kërkim leje? Kam folur dhjetartë islam për këtë qështje. Nuk ka të bëjt telefoni me kërkimin e lejes në përshëtëpi. Sepse kërkimi lejes është bëjt përshka këtë shikimit, syrit, rojtjes e syrit. E ta shumë kur telefonoj, ti e kapë ose kapë, nuk shikoj kur gjë, andaj s'ka të bëjt me 3 herë, ose 5 herë. Sa herë duhet unë ty me të cingru që ti me kapë telefonin? Djetarët thuan se jo shumë jo pak që ty ta mërmindja së është mjaftë. E kuptonë së është mjafë se e të prove, ndale shma, mos me vazhdu. A është për detyr me të përgjith? Për detyr nuk e kam me të përgjith nëse nuk të janë përgjithur thirje stande. Përveci nëse të ka thirur nana a baba dhe të cilëve ti ke detyr ke obligim. Nëse nana a baba të kanë cingru dhe nuk e ke kap, ke qeni zanët, pashfeje, nevojtore ose në gjumë,
duhet t'i thirish ata, se ndaj tyre t'i ke përgjegjësi. Por nëse dikush tjetër t'ka thirrë dhe se ke kap, nuk e ke për detyrë që ta thirrish. Nuk e ke për detyrë që ta thirrish. Por edhe te telefonata duhet të kemi kujdes. Duhet të kemi kujdes në fillim e këshilloj vetin tim, pastaj krijve. Kemi kujdes se rrjetet sociale janë faktori më i madh për prishjen e raporteve mes nesh. Mesazhe, dërgimi mesazheve janë shumë problem. Se mesazhet, informatat arrin shumë shpejt. Por këtë kuptimi gjithashtu arrin shumë shpejt dhe shumë i madh. Andaj nuk duhet të shpejtohet, para se gjithashtu duhet të kemi kujdes se kur ja dërgojnë mesazhin dikujt, mos haro se ai nuk e shikon fytyrën tënde. Ai nuk e din se me në çfarë gjendje je ti, ai i buzëqeshur apo i vrolur, apo me inat, apo me butësi, nuk e din. Kur ta lexosh mesazhin, ti e shef një mesazh që i rënd i madh. Me një të kthesh. Edhe pikur zhe u bojë madhe. Dhe të kjetë shumë kujdes se qatë shumë që mundohemi të afrohemi, atë shumë edhe largohemi. Për mes këtyre është mundësia shumë të afrohemi. Ama në qka ndodhë? Me këto, ose me rjetët sociale, afrohemi me njërzit e largët, e largohemi me njërzit afrët. Kjo është realiteti. Me njërzit a, ej, unë e kam një shok piku, prej Kine. E kam bo një shok një temë. Piku pi Kine. Mashallah, tjetëri ne kam thot pja Amerike. Me vla që shikë punët valla i ka një dorbakët ka një ca vjetë s'flasë, m'skemi më vetë një zvete. Pas ka bo shok pi Kine, pi Amerike, a me vla e më vetë s'ka. Pra ta afron, ajo është një afrim një i realt, por virtual. Ta afron me njëzit e largët, të largon me njëzit ma ta afron. Andaj shumë dhe të kjetë kujdes, andaj mos të keni këtë kuptime kur për shkak të mesajjeve ose telefonatave. Mund të kemi në gjendje ku kemi nevoj, por mos të arrojmë edhe gjendje një tjetër, gjendje tane ose gjendje time. Në këtë mënyrë, i mbyllin dyrë të shejtanit dhe vazhdojnë a jetë ajo jetë anormale vlazërore. Me plot dashuri dhe mirë kuptim mes nesh. Lusë Allahun subhanahu wa ta'ala, që të na uzon, të na falet, të na mëshiron, pra tyre të cilët i respektojmë regullat fetare të na bon, pra tyre të cilët kapim për Kur'an dhe për Sunet të na bon, rrugë të drejtë të na uzon, prej gjenetlive të na bon, e kullu kohli edhe, wa akhiru dawana, en ilhamdulillahi, rabbil alamin.